Qetësin dhe këshillat për gjatë këtyre viteve pandemi koronavirusi kemi marrë nga mjekët dhe me mua sot në studio është bashkuar mjeku infeksionist Edmond Puca. Mirë se vini, kënaqësi që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Doktor, dua ta nis me pyetjen, duhet jemi ende të shqetësuar apo jo? Parashikohet një vjeshtë dhe një dimër jo i qetë, paktën nga ekspertë shëndetit publik edhe mjek që mund të rikthejnë ndoshta edhe shifra shumë më të larta nga ato aktuale të infektimeve ditore por edhe të vdekjeve. Tashmë jemi mësuar edhe ne se mënyra më e mirë për të lexuar situatën është ajo e shtrimeve në spitale. 27 pacientë po marrin trajtim të specializuar në fakt. Megjithatë, shifrat na shqetësojnë. 10.000 raste të reja vetëm në gjysmën e parë të gushtit. Dhe flasim për persona të reinfektuar apo edhe me persona të cilët mund të kenë marrë 2, 3 apo edhe 4 dozat vaksinës. Ndaj, e ripërsëris atë pyetjen, duhet jemi të shoqëruar apo jo? Çfarë na pret në vjesht? Faleminderit për pyetjen, domethënë duket një pyetje shumë e thjeshtë në pamjet parë, por që ka shumë element brenda saj. A duhet jemi shqetësuar apo jo? Sigurisht që pandemia gati-gati po bën më shumë se sa 2 vjet e gjysmë dhe po i afrohemi vitit të tretë. Situata ka pasur luhatje në periudha të ndryshme. Në fillim kishin numri relativisht të pakët, agresivitet më të madh. Kohët e fundit kemi numër të rasteve shumë më të madh, agresivitet të smundjes më të pakët. Sidoqoftë, ajo çfarë unë dua të theksoj në gjithë këtë histori të gjatë të periudhës së pandemisë, do të themi që ne duhet jemi vigjilent, jo vetëm si mjek, jo vetëm si struktura shëndetësore, por edhe si njerëz. Për arsye se me sa duket kjo smundje do vazhdojë të qëndrojë gjatë me neve. Dhe ne vetëm e gjë që mund të bëjmë për të, nuk është puna që ta mjekojmë. E rëndësishme është të parandalojmë, që do thotë të shmangemi sa të jetë e mundur kontakte, sidomos grupimet e mëdhaja, të bëjmë ato çfarë është e mundur, le të themi vaksinimet, nëse për arsye se është e vetmja armë, le themi deri tani për momentin për ta luftuar, pavarësisht se ajo ka kontradiktat e veta dhe ashtu siç e thatë dhe ju në fillim të emisionit, duke që pavarësisht se Shqipëria arriti të siguroj vaksinat një periudhë shumë të hershme krahasim me mjaft shtetet të tjera të botës, përsëri nuk kemi arritur në ato shifra aq optimale për tër popullatën. Është pak e vështirë ta pretendojmë se si do të jenë 2-3 muajt e ardhshëm. Në sensin që rastet që do ketë është mënyrë të padiskutueshme, të shpresojmë që virusi nuk do bëjë ndonjë mutacion apo ndryshim gjenetik siç e themi ne dhe shalla të shpresojmë që të mos kemi agresivitet të smundjes, e cila më pas përveç numrit do të shtohesh edhe shtimi i pacientëve në spitale apo dhe humbje jetës faktikisht. E kemi kuptuar për gjatë këtyre thuajse 3 viteve pandemi, nëse e rrumbullakosim se COVID-19 është i paparashikueshëm. Megjithatë, sa e vështirëson situatën fakti që vjeshta vjen bashkë me virozat e saj, tipike të stinës. E kemi vërtet eksperiencën e viteve të shkuara, por ndjeshëm nuk jemi në të njëjtën situatë. Megjithatë, na ngatron her pas here COVID-i dhe sjellja e tij. Për shembull, pranverën e kemi patur shumë më të qetë. Edhe fillimin e verës po ashtu, ndërkohë që vera në kulmin e saj, në temperatura të larta, po sjell një situatë krejt ndryshe. Çfarë duhet të mendojmë? Është e drejtë pyetja juaj, domethënë situatën e vjesht mund të jetë pak problematike, për arsye se para 2 vjetësh ne kishim vetëm thjesht COVID-in dhe virozat e tjera pothuajse ishin të fshehura ose të suprimuara, për arsye se kishte një mbajtje të rregullt të maskave. Ndërkohë që tani ne nuk do t'i mbajmë maskat. Megjithatë mund të rrezikojmë përsëri nga vjeshta. Pikrisht kjo është, duke qenë se nuk do mbajmë maskat, përveç rasteve të Covidit, do kemi edhe viroza të tjera në lojë, të cilët do ta prishin pak larmitetin ose do shtojnë dhe agresivitetin e smundjeve. Por nga ana tjetër edhe për mjekët dhe popullatën do bëhet një farë vështirësie për ta diagnostikuar smundjen dhe për ta trajtuar në kohë sa më adekuate. Megjithatë, ju theksin e vini përsëri tek vaksinimi, edhe me dozën e tretë apo për ata që ende nuk e kanë marrë të tretën, të katërtën, pavarësisht edhe pavarësisht kontradiktave që mund të kenë, le të themi personat për ta aplikimin e vaksinës, un jam i mendimi që vetmja mënyrë për ta mbrojtur aktualisht tani për tani ndaj COVID-19 është procesi i vaksinimit. Kemi ndërkohë një vaksinë e miratuar vetëm në Britaninë e Madhe, vaksina bivalente e krijuar si një dozë përforcuese për të rriturit mbron qoftë nga varianti fillestar i COVID-it, por edhe nga ai Omicron.
Përse duhet ende të besojmë, apo të mos mendojmë që kjo është thjesht një vaksinë e radhës për të shitur? Çfarë sigurie kemi që ato 2-3 apo 4 dozat e mëparshme nuk janë mjaftueshëm për ta bërë sistemin imunitar të paktën edhe për muajt në vijim të forte për të krijuar një lloj mbrojtje? Unë dua të diskutoj në aspektin ta bëjmë vaksinën apo jo? Unë e shikoj thjesht në aspektin mjekësor profesional. Është një siguri më shumë. Absolutisht po. Nuk dua të them se cili lloj vaksine duhet bërë. Sigurisht që vaksinat e deri tanishme kanë treguar që nuk kanë efikasitet shumë të gjatë. Ça do të thot? Për shembull, jemi të detyruar të bëjmë mbas 6 muajsh apo mbas 1 viti të bëjmë një vaksin tjetër, le të themi që të rrisin antikorpët. Por fatmirësisht efektet anësore të vaksinave që janë përdorur tani nuk kanë qenë efekte anësore madhore krahasim me vaksinat që janë përdorur për smundshmëri tjetër. Kështu që fare mirë mund ta përdorim. Dakord. Përveç Covidit, me cilin po bashkëtojmë e tham prej më shumë se 2 vjet e gjysmë, një tjetër shqetësim që duket që po përhapet gjithnjë më shumë, është një tjetër virus që një tashmë si lia e majmunit edhe pse po mendohet për një riemërtim të tij. Ne flasim ende sot për shifrat në botë, sidomos në Europë, atje ku është përqendruar dhe vëmendja e OBSH-s për të ndalur frenimin. Megjithatë, ju bashkë me doktor Ledon Shapon i keni dedikuar një studim, një shkrim këti virusi që nis me një pyetje, kur lia e majmunit mund të mbërrijë në Ballkan, dhe sigurisht ne jemi të interesuar edhe për vendin ton, por gjithsesi po që në Ballkan rreziku është që të vijë në vendin ton. Pas kaq muajve, e keni gjetur një përgjigje? E, përgjigja është e vështirë, me thënë drejtën, pavarësisht se ne jemi përpjekur të bëjmë një farë analizë të situatave të përhapjes së smundjes, për arsye se me pak fjalë, kjo është një smundje deri para pak kohësh, pothuajse izoluar në disa zona të vendet të Afrikës, jo se s'ka pasur raste tjera në Europë apo dhe në Amerikë, por ishte një smundje e cila kishte një lidhje shumë të fuqishme me udhëtimet nga këto vende, por ajo çfarë u vure, le të themi këto 2-3 muajt e fundit, patëm një përhapje, unë do thoja pak si të shpejt për të mos thënë galopante, do të thonë nga një numër raste të limituar, të aktualisht në ditën e sotme numërojmë më shumë se sa 33.000 raste, të cilët kanë një përhapje pothuajse në gjithë botën. Sigurisht që vendet të cilat janë përreth nesh, Italia, Mali i Zi, Greqia, Bulgaria dhe Rumania, madje edhe Serbia. Pra e kemi në prag. Absolutisht që e kemi në prag. Kjo është një sëmundje e cila përhapet më së shumti nga moshat e reja dhe ne kemi qenë fatmirësisht në një kulm të turizmit, pavarësisht se lloji turizmit ton, le të themi, ka disa rregulla për arsye se një pjesë e mirë e këtyre personave të cilët janë të infektuar duke qenë persona aktiv kanë qenë në pjesëmarrëse në parti, seksi parti, si shquhen ndryshe, por fatmirësisht kultura jon e bën që të mos jetë aq të përhapura evente të tilla. Por nga ana tjetër jep një farë mundësie shumë të madhe sepse në këtë periudhë, në këtë sezon, shtimi i udhëtarëve, shtimi i personave që udhëtojnë nga vendet e Evropës dhe vendeve tjera të botës ku tashmë kjo smundje është konfirmuar drejt Shqipërisë, mund të jetë një shans që edhe kjo smundje të vijë të jetë prezente tek neve. E gjeni me vend krahasimin që është bërë kohët e fundit edhe në revista shkencore, duke qenë se transmetohet përmes raporteve apo kontakteve seksuale, jo vetëm atyre të ngushta fizike, edhe me virusin HIV-AIDS që është bërë? Ka ngjashmëri në mënyrën e transmetimit, pavarësisht se diferencat apo gjërat e veçanta ekzistojnë tek çdo lloj smundje. Por një argument shumë i rëndësishëm marrëdhënieve, transmetimi marrëdhënieve nëpërmjet marrëdhënieve seksuale është një domen jashtëzakonisht i rëndësishëm. Ju thatë pak më parë që pati një përhapje shumë të madhe, duket sikur e patën shumë të vështirë dhe autoritetet shëndetësore ta vënë nën kontroll. Megjithatë, fakti që u përhap shumë shpejt dhe pati një shpërthim të këtij virusi nga maji deri më tani në thuajse të gjithë botën, çfarë tregon? Nuk lidhet drejt për drejt, nuk ka asnjë indicie që tregon tani që mund përhapet shumë shpejt në verë. Megjithatë, duket sikur ka një lloj lidhje të paktën. Maji vjen me temperatura më të larta apo gjithçka lidhet me atë që ju përmendët pak më parë, vetëm përmes raporteve? Shiko, pjesa e raporteve të ngushta, jo vetëm seksualeve, por raporteve të ngushta është një dhënë shumë e rëndësishme. Megjithatë, ka të dhëna të tjera që kjo smundje mund përhapet edhe nëpërmjet kontakteve, le të themi me spërklave, me pështymin. Jo,
duke krahasuar si COVID-i. Si COVID-i ose si gripi, por persona të cilët rrinë në ambientet në hapësira le të themi ose kontaktet të ngushta që janë më pak se sa 50-60 cm, mund të shërbejnë për transmitimin. Çe do të thotë për shembull, qofta se një subjekt është në avion dhe është e infektuar, shanset për ta transmetuar një personi tjetër që ka afër mund të ekzistojë. Dhe prandaj themun që sezoni plazhit ndoshta mund të jetë një mundësi për transmetimin e kësaj smundje. Nëse pyet se si mund ta parandalojmë edhe në vendin tonë, duket pak e vështirë duke menduar që Europa nuk arriti ta parandalojë prapjen e saj apo Amerika apo edhe të tjerë vende. Megjithatë duhet të shqetësohemi si mund të përgatitemi për ta frenuar përhapjen e saj edhe në vendin tonë, nisur nga eksperienca e vendeve tjera. Absolutisht, mënyra për ta parandaluar janë shumëta dhe janë në disa halka. Nëse se marrim le të themi një person të cilët ne mendojmë që është i infektuar ose mendohet që është infektuar. Nisur nga ato shenja tipike, temperatura, ethe, shenjat në lëkurë. Absolutisht, ato çfarë ka shenjat karakteristike. Duhet që ai person vetvetiu le të themi të izolohet për një periudhë 2-3 javore, derisa të zhduken elementet. Kjo është lidhje vetëm me personin që është i infektuar. Nëse se marrim anën tjetër, një person i cili mendon se ka pasur raporte ose kontakte me një person të infektuar, duhet që të bëjë le të themi larjen e duarve. Mund bëhe vetë izolimin e vetës, mund të marrë edhe vaksinën për ta mbrojtur veten që mos shfaqet sëmundja. Nga ana tjetër, dihet që një topik kryesore është le të themi pjesëmarrja në për partit, le të themi pak shfrenuar ose seksi partit që fatmirësisht vendi jon ndoshta kultura jon, le të themi nuk e ka. Por për shkak të sezonit veror mund të ftojnë jashtë ta mbartin. Edhe mund ta mbartin. Domethënë mos pjesëmarrja në këto evente të tilla, mund të jenë gjëra të cilat mund të na shërbejnë për ta parandaluar. Afrika mbetet i vetmi vend, duke qenë se është edhe vendi i origjinës, ku kjo sëmundje është endemike. Megjithatë, nëse përhapja nuk frenohet, sepse kemi patur mbi 5000 raste të reja vetëm në 48 orët e fundit, a rrezikon që të bëhet endemike edhe në pjesën tjetër të botës e të marrë më pas për masat e COVID-it, me cilin tani nuk e krahasojmë, por që mund shkojë drejt saj? Teorikisht më duket e vështirë. Në çfarë aspekti? Jam shumë dakord me juve dhe siç e tham edhe më përpara, domethënë, numri i rasteve ka marrë një rritje pak të shpejtë, për të mos thënë galopante. Dhe kjo ishte edhe fakti edhe arsyeja pse OBSHE-ja le të themi e vuri në një topik të rëndësishme këtë lloj sëmundjesh. Nuk mendoj që asnjëherë do ketë përhapje, le të themi si të COVID-it apo të sëmundjeve tjera virale siç është gripi. Për arsye se kjo sëmundje nuk e ka domenin e saj kryesor përhapjen nëpërmjet ajrit, nëpërmjet shpërklave. Dhe kjo është një emet shumë e madhe e virusit për të përhapur. Nuk do ketë ndonjëherë problematika të mëdha shëndetësore, për arsye se smundshmëria nuk ka quar raste shumë, domethënë se fatale. Ka raste fatale, po janë të limituar. Pastaj subjektet të cilat prek më shumë kjo smundje në aspektin klinik janë fëmijët, gratë shtatzën apo personat e imunokompromentuar në krahasim me COVID-in i cili ishte më agresiv. Kështu që unë nuk besoj se do jetë në një smundje problematike si në aspektin klinik dhe në aspektin e shëndetit publik. Historiku i live apo i viruseve të tilla edhe në shkuarën ka treguar se mposhten me anë të vaksinës se cila tashmë është në dispozicion vetëm për personat më të rrezikuar, ata që kanë kontakt drejt për drejt me të infektuarit? Fatmirësisht, vaksina e lisë e ka treguar veten që ka arritur, pavarësisht se tek ne kemi raste me li, por si vaksinë është e ka treguar veten. Është pak e vështirë le të themi sepse idetë e koncepteve të vaksinave, aplikimi shumë vaksinave tani ka hasur një farë rezistence, me thënë drejtën, por të paktën personat të cilët kanë një farë jetë të shturë nëpërmjet raporteve marrëdhënieve seksuale, ata që bëjnë, le të themi, udhtimin në Afrikën e vende tjera, është e mira që ta aplikojnë si vaksinë. Edhe paraprakisht. Jo domosdoshmërisht nëse kanë patur apo jo kontakte. Absolutisht. Ndërkohë është e sigurt sepse javë më parë është diskutuar edhe mes mjekëve fakti që kush ka bërë në Shqipëri vaksinën deri në vitet 85 në mos gaboj. Diçka e tillë. Janë të sigurt që nuk preken apo kanë një lloj sigurie më të madhe? Jo, se janë sigurt sepse themi sigurt i bie 100%, por kanë shumë shanse që të mos preken. Janë të mbrojtur. Për arsye se ajo lloj vaksine, le të themi vaksina e lisë që ne kemi bërë më përpara,
të mbron jashtëzakonisht mirë edhe nga virusi i lisë majmune. Për arsye sepse të dy viruset janë në një familje. Dhe shanset për ta shfaqur smundjen janë të pakta. Dakord. Doktor Puca, faleminderit për kohën tuaj sot dhe për këtë bisedë. Ishte kënaqësi, jeni gjithmonë i mirëpritur. Faleminderit juve. Faleminderit.